Me të vërtet është për keqardhje me pa abuzimin që është duke ju bo institucionit më të rëndësishëm vendit, Kuvendit Republikës të Kosovës, nga Albin Kurti tash e 18 muaj. Pra, ndryshojnë skenaret, po qëllimi mbetet i njëjtë. Me abuzu, me keqpërdor, me cenu renin kushtetues, nuk është ditë e mirë, nuk ka qenë as mbrëm situatë e mirë, për shkak që në mënyrë direkte është cenu reni kushtetues. Ne e dim që Lëvizja Vetëvendosje edhe Albin Kurti e kanë numrin e mjaftueshëm të votave që me zgjedh kryetorin e Kuvendit dhe me funksionalizu Kuvendin, mirë po e shohëm se refuzojnë me propozu emër, refuzojnë me funksionalizu Kuvendin dhe preferojnë që në vazhdimësi me prodhu krizë politike. Qytetarët e Republikës të Kosovës kanë votu për me pos funksionalizim të Kuvendit dhe institucioneve, për me pos qeverisje dhe me pos përgjegjshmëri prej neve për institucionet, po edhe për shoqërinë. Pra, kjo që po e shohim që po ndodh në Kuvendin e Republikës së Kosovës është tërësisht e plot mungesë e përgjegjësisë dhe e qasjes me respekt për kushtetutën, për ligjin, për rregulloren e punës së Kuvendit, ndërsa në anën tjetër është papërgjegjësi për jetën e qytetarëve, për shkak që qytetarët e Republikës së Kosovës në secilën ditë janë duke u ballafaquar me kosto të lartë jetesës, me sfida të ndryshme, në vend që me pos projekte e punë të mirëfillt, me politika të mirëfillta publike në shërbim qytetarëve të Republikës së Kosovës, po e shohim që ky njeri që e ka numrin më të madh të votave tash e 18 muaj prodhon vazhdimësi sfidë e dramë politike, ndërsa në anën tjetër nuk i përgjigjet asnjë kërkese dhe nuk e mbështet në asnjë sfidë qytetarin e Republikës së Kosovës. Është për keqardhje, Partia Demokratike e Kosovës ka pos qasje konstruktive, ka pos plan program, ka pos energji dhe si rezultat i energjisë tonë e i rëndësisë tonë që e kemi për institucionet dhe për vendin, kem qenë sot pranishëm në Kuvendin e Republikës së Kosovës, në mënyrë që me mundësu, me u funksionalizu edhe me u kthy normalitetin këtë vend. Faleminderit shumë juve për punën, për angazhimin, për gjitha, sigurisht që do të jemi prap në komunikim me juve dhe përmes juve me publikun në mënyrë që të shprehim qëndrimet tona publike në kohë përmes juve. Faleminderit shumë për punën dhe për gjitha. Shumë mirë.